Përshëndetje miq. Mirëse erdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim croissant me pec foliat. Përgatitja është tepër e thjeshtë, sigurisht nuk kërkon edhe shumë kohë. Mbushjen do t'ja bëjmë me dy lloj djathrash, do përdorim gjithashtu dhe salsiçe viçi nga vlezrit Allgjata. Pa humbur kohë, pra kam gjithë përbërë si fillojmë përgatitjen. Pecën sfoliat do ta mbushim me djath dhe me salsiçe viçi. Salsiçet janë të freskëta, janë nga vlezrit Allgjata. Janë me viç avendi dhe tepër të shijshme. Do t'i presim në pjesë të vogla dhe do t'i japim një skuqje të lehtë që të shkrim pjesa e dhjamit. I vendosim salsiçet në tikan, shtojmë shumë pak vaj dhe i vendosim në zjarr. Tu kemi pak djath për pica, do i grim dhe pak djath kaçkaval në rende. Kaçmi ato, i përzijem djathrat dhe i kemi gati. Salsiçet i kemi gati, i largojmë nga zjarri. Pasi e hapëm pecën, shtrojmë pak miell poshtë. Sigurisht mielli nga Diamond. Vendosim petën. Sërish pak miell sipër. Nivelojmë pak me rrugë. E ndajmë në tre pjesë. Formojnë tre këndshë të vegjël. Të bëjmë mbushjen. I shtojmë pak djath. Nuk mungojnë salsiçet. Mbledhim pak cepat dhe bëjmë palosje. Në këtë mënyrë. Gatitur tavën me një letër kuzhine dhe i vendosim në tavë. Tëm të gjitha në ta, i luim pak me vez të bajt edhe në gjithja të marrin dhe atë shkëllshimin që jep veza. Sigurisht vetëm e verdha e vezës, me pak qumësht.
Bëjmë edhe më të shishme, duke jedhur pak para susami sipër. Ngrohur në temperaturën 200 gradë, i fusim në furrë vetëm për 15 minuta. I lam kruasantët me 5 foliat të piqen për 15 minuta, megjithatë pjekja është gjithmonë dhe në varësi të furrave, i vendosim në pjatë. Ku ndërmojnë aromën tepër e mirë. Janë tepër të shishëm dhe përgatiten shumë thjesht. Këtu receta jonë përfundon. Receta e ditës së sotme përfundoi. Janë kruasant që bëhen shumë shpejt, kundërmojnë aromë mirë, natyrisht janë dhe të shishëm. Faleminderit që më ndiqni.